nuk arriti të ndërtoj një figurë lideri të vendosur, por për fat të keq, asë një marranje të përshtashme me ju. Sot çdo ditë takoj, me 10 a 10, çdo ditë takoj drejtues antar, dhe ai me një raport gjysmë takullt me njerëzit dhe me qendrimet. A ka përgjegjësi Sali Berisha për këtë? Më shumë se gjithë ju tjerët këtu, pa asnjë diskutim. Sepse s'pari e njoh më shumë se ju fushatën elektorale, thelbin e opozitarizmit, vetë puna e ka, më ka bërë që ti njoh ato më shumë, të thellohem më shumë në to. Pse unë kam toleruar dhe u kërkoj ndjesë për këte, ndjesën më të sinqerët, ka patur vetëm një shkak, betimin tim që kur të mos këthehem. Me datë 26 qershor 2013, unë jam zotuar para jush se largohem pa kthim. Së dyti, do të se ne do të flasim haptas njëri me tjetrin dhe të vendosim raportet më të sinqerta të besimit njëri me tjetrin. Me shumë të drejtë, këtu një grup i gjerë drejtuosish të revoltuar i than miru pafshim kryetarit PD-s pas zgjedhjeve. Më fali, pse Sali Berisha nuk folit në atë moment? Absolutisht ka patur vetëm një shkak, një dhe vetëm një, se është e drejtë. Pyetja që më ushtroni ju, pyetja që më ushtrojnë gazetarët, pse pas zgjedhjeve nuk fole? Nuk fola vetëm për një arsye, sepse besova se detyra më imediate ishte të mbronin votën tuaj. Dhe mbrojtja e votës, në qofë se unë, tani, do të flisja se kishte 1, 2, 3, 4 probleme dhe të meta, unë ndihmoja kundërshtarin, dhe këte nuk mund të bëja. Mbrojtja e votës bëhej tani institucion ndërkombëtare, i përdori ky 1.900.000 të dhana personale, po ato vetëm zgjedhje nuk janë. Ato zgjedhje nuk mund të jetë. Ato janë zgjedhje të një policie sekrete të turpshme, të një sistemi që është vendosur fill pas heqjes skllavpronarisë, sistemi patronazhistëve, një sistem që është vendosur kur në Europë nuk ka ekzistuar pas luftës dytë botërore, dhe i bëmë në zgjedhje. Zotëria, kryetari, tha, masakër dhe i legjitimoj karrigën e Dirams për të marrë karrigën e vetë. Nuk bëri asnjë përpjekje në asnjë institucion ndërkombëtar për mbrojtjen e votës demokratëve. Kjo ishte një tradhti absolutisht e hapur e mundit e djersës e sakrificave që u bë. Unë prapë nuk them se fituam, se do t'jemi të drejtë. Nuk fituam, sepse ai ditën në darkë të pyetur, vetëm 19% e zgjedhës e thoshë kjo i votua për kryetarin. 81% jo për kryetarin.